Në Pogradec janë bërë të gjitha përgatitjet për sezonin e ri veror. Autoritetet lokale kanë marrë të gjitha masat, si me sistemimin e vijës ligjenore, e po ashtu edhe me përcaktimin e hapësirave publike. Është sistemuar via breg ligjenore, është publikuar kalendari i eventeve ndryshme kulturore dhe sportive që do të zhvillohen gjatë gjithë sezonit, me karakter kombëtar por edhe ndërkombëtar. Janë krijuar hapësirat publike dhe private për sa i përket plazheve, të cilat si vjet janë edhe në rritje për sa i përket përqindjes, 40% plazhe publike dhe 60% plazhe private. Hapësirat e lira do të jenë në zonat më të frekuentuara në Pogradec. Plazhet publike do të jenë kryesisht në plazhet tradicionale pogradecare, por do të zënë edhe hapësirat më të mira, më të frekuentuara që janë frekuentuar gjithmonë nga qytetarët pogradecar, por jo vetëm. Autoritetet parashikojnë një sezon të mbar turistik këtë verë. Prenotimet kanë nisur që herët, edhe të gjitha strukturat akomoduese janë plot. Kryesisht janë nga Gjermania, janë nga Çekia, Spanja, kanë filluar turistët cilët vinë kryesisht edhe nga Franca, pra pothuajse nga gjithë Evropa. Pogradeci zgjidhet si destinacion çdo vit nga vizitorët besnik, ndërsa këtë vit është rritur numri i turistëve të huaj. Ata janë nga shtetet të ndryshme. Gjithë tur operatorët i kanë prenotuar për sa i përket njësive akomoduese dhe besoj se do kemi një sezon mjaft të mbarë turistik. Ne nuk pretendojmë që të kemi vetëm fundjavë, por të jetë gjatë gjithë javës këtë turistë të rriten e qëndrimet. Pogradeci nuk zgjidhet vetëm për turizmin liqenor, por edhe për atë kulturore malor. Pasi vizitorës gjedhin edhe destinacionet për rreth.